E tregon studimi fundit, Shega shëron këto tre sëmundje të rrezikshme që prekin shumicën e shqiptarve. Kjo është mosha që duhet t'i konsumoj me patjetër. Shegët sillin përfitime të mëdha shëndetësore. Studiuesit zitarian kanë vërtetuar se antioksidanti tanina që gjenden te këto sheg konvertohet në sistemin e tretjes në një kompleks që duket se ngadalëson plakjen mitokondriale, një proces natyral që dobëson qelizat dhe shkakton humbjen e masës dhe fuqisë së muskujve me vitet e kaluara. Gjatë viteve janë bërë shumë kërkime shëndetësore për shegët dhe shumë prej tyre janë kundërshtuar. Në vitin 2016, Komisioni Federal i Tregtisë dhe një gjykatë federale amerikane Pom Wonderful, që prodhon të lëngë shege nga reklamimi cili thoshte se produktet e saj mund të zvogëlonin rrezikun e sëmundjeve të zemrës, kancerit të prostatës dhe mos funksionimit erektil. Tani, megjithatë, të paktën një kërkesë shëndetësore është verifikuar. Elagitanina, substanca që gjendet në një variant të frutave dhe arrave, por veçanërisht të përqendruar tek shegët, konverton në një përbërje të quajtur urolithin në zorrën e njeriut. Muskujt fillojnë të dobësohen dhe humbasin forcën dhe masën tek njerëzit mbi moshën 50 vjeç. Por një studim i ri ka gjetur se kjo lënd mund të stimuloj biogenezën mitokondriale, në fakt duke përmbysur efektet e pashmangshme të plakjes në qeliza.